Policia ka zbardhur një sër vjedhjesh të bagetive të trasha të ndodhura në Lezh dhe Shijak. Në kuadër të operacionit të koduar Kasapi, u arrestuan dy persona të cilët në harkun kohor prill-korrik 2019 kanë kryer 7 vjedhje. Në prangë u vënë shtetasi ta në 32 vjeç banues në Kurbin dhe L 38 vjeç banues në Paskuqan. Shtetasi A në dyshohet se në harkun kohor prill-korrik 2019 ka kryer 7 vjedhje konkretisht në fratin Barbulloj, Tale e Baçel në Lezh dhe në Karpen Flak Shijake Maminas, ku ka vjedhur gjithsej 11 krer bageti të trasha, vjedhje këto të dokumentuara në mënyrë ligjore saron policia. Po ashtu gjatë operacionit, policia gjeti dhe sekuestroi dhe një mjet tip furgon i marrë me qëra nga shtetasi anë që shërbente për të transportuar bagetit e vjedhura, ndërsa arrestimin e flagrant si shtetasi TL u bë pasi gjatë kontrollit të ushtruar në stallën e tij në Paskuqan, ju gjetën 3 krer bageti të trasha të vjedhura në Tale Lezh dhe në Maminas. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Lezh për veprime të mëtejshme për veprën penale vjedhja në ngarkim të shtetasit AN dhe për veprën penale për vetësimi i parave që rrjedhin nga veprimtaria kriminale në ngarkim të shtetasit EL.